arhitekt. Po, për shembull, kur e kam bë, qysh më mi mbledh krejt njerëzit bashkë, për shembull e kam bë xhamin. Se kam pas fen islame, edhe kur e kam pas xhamin, e kam pas në gjithë, e kam pas çarshin. A vëdin, janë kon dugojat se në të krejt. Edhe për shta, për shembull, ju ka metën, ju ka metën gjithmonë me islam që edhe macet mi pas. Edhe për shta ka pas masa shumë. Edhe i dojnë shumë në se me islam për shumë lejohet me pas, edhe është mirë me pas. Edhe gjithë mund i kanë këshirë mosat. Edhe ti ju silë këto, të që e lakë edhe e bëjke fakt, edhe kështë të temë bëjke. Shë aprish asë namazë, së aprish mosat. Jo, së aprish në mosat. Shte pastër. E për kënë aulin mazën, kështë ka në namazën? Ha? Kështë ka në namazën? A dinë se aulin mazë parin njerë? Për shembull moca bëm është bëm pjesë era mirë. Kafshë si tigri. Çfarë çeto edhe e limoj. Ka limoj krytë. Me çka bishtja s'ka çet mi prek. Durt ja kopi ç'është t'ja bëj. Putra ç'është. Ja limoj këtu te kjo im shelsi ç'është. Edhe on ja bëj shak këtu te unë. Moca do të më kishë kështu. Mi-a pulit sit ka dole, i ka zon që i ka dan. Unë e kapi ja qëtë qëtë dhe bëj. Jam shëli sit ka dole, adi shumë këqyrë. O, zot, as një mocë se këm do është kur, se si më pëlqejnë mocët, veç pi që i ka morë tezja mocën, që atëja këm po dash një mocës. Hej, nuk është nërmal, si të më shëja, para më do e din që luj me të, edhe din orarin kur shkojë në. Me bu mës me shku, janë njësë nga në për shpe palidhje, veç më shku në tezja. Hajde se mocë o tranu. Si të më shëj Mshefet me maska uqit. Policia e Mëshimburg. Mshefet asu i me ta. Aje mshefet, unë mshefet na parë. Me mocën lujë mshefet asu. Që me qanin tam s'li uj, e që atë krytë kështë, unë e iki, e që t'ka dolla. Vëtëm pratë dhe sa dolla dhe, disa më shtin me kirë se që e ka një stiktin mshefet, aty salun i kreti madha, e s'ko ku mshefet, shkon kështë. A unë e kretoj po, shkon qoshave, kështë e mshefet. Kës Qashtu e kanë loja. Po dhe, nuk më vjen dhe. Shefta, s'kanë shefta. Shkën kështët, ka dole. Po, sa më ngusht. Edhe si së më vjen, veqa qësë një paj. Veqa gjyshtë. Kur të më sënë, një kapa ta, penin, se kanë qepja në grej, kështu dhe sa të më vjen ofër. Tak, si ta kapi të ranuoca, ato. Kur ta kap, mocën, dhe më thonë, ajo një jetë e pafuqishme, se qashtu gjuhën këto në më zveti. Si ta kap, ajo më thonë që e hungre, apte, se një jetë e pafuqishme. E hitë s'ko qef mi kap, unë e kap, o, dhe në ikë, një, unë e hitë. To për qafë, ku të i këtyre, ja, ku të i durte, synin e veshte, gjithka, kretë me karmene, e t'ja një zma se më lepi, se s'ko qef. Dhe pia dhe sa t'pastrot, nuk e lora atë me, dishka i bëjë nasa i tranot, mo, ca kretë më hanë me dhullë, pa më dhullë, nuk më gritë, më hanë. Se ja kapi durte edhe kom të shtë që, edhe ja japi gishtin, ej, a di kur buon nervëz, nësi kom po kur kur buon nervëz, mo, ca kretë vesht i palë. Kretë vesht, nuk ishin e heq, oj qik, nuk ishin e vesht, mo. Ti palon për mas, edhe, o, zët. Nervëz është, kur ti palon. Ha, po dhe nervëz, unë se lora hati, a i ka nina, edhe ka qef me lujt, po unë e vebëj nervëz. Kretë vesht i palon, i cishin, tu t'esh pa vesht, edhe veç janis me t'hungër, t'ashtë tezja tjetër, e ka një mocë tjetër, tezja tjetër, e ka në gjithë në rrugë. Êshtë e përhim t'i ka sujtë e gjelbërt. Kretë e përhim t'ashtë, sujtë e gjelbërt, shumë është e bukër. Po unë ato se du fort, e dukit qësaj, t'ashtë shkojta ajo, e preki ato, hypit e kjo, e, ati shumë akop dorën, e ndi njerën qështu t'ma akop. Kretë trupit mi merë erë, se e një kur qartët, se e një njerën, qartët, e, e, i palen vesht, ma bëm kështu të dhe shumë atë shumë dorë, që gjelose shumë. Si fem nga të gjithë, që ta motat janë. Mi qeni jam, kër i kina taku, për hërtë poshë i kina të se njëjtë, njëjtë në moshë kanë, kë budolla jam e lepivi, nuk dheke, kë është i urtë, a pëdhin e lepivi, kur t'ja ka qitë, thajt, e, këtu janë dzerë synin, mëj, pitbullit, asha zotin, kje, viqka bo dhe dhëmë t'i qitit, ku ku ja ku motesës, e kje, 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 filë, ash pëja nëzirë synin, valoj, këtë t'oj lepivi, gjinoj, të më në qa këtë me lujt, ajo, u qartë, e, qi, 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 nuk, në sys dhe mi po që janë, heq, Po të bënë nërvëz dhe bënë një fëtyrë interesantë, se kështu i palojnë veshtë edhe kështu më rollën. Se më shtinë me kjerë se kjo, kur si pëlqenë. Kërë sa tezës, kur do me të mësy,
E mshet një unë në sy, a disa keshen. Si t'ja shë synin që ka mshet qështë, e di që ka do me të... A di që shtë mësyn? Pingullt këtën. Edhe i qënë durë qështë, e, desim t'u kesh. Se kur të mësyn, qa që shpet, në gojnë edhe qohë qështë. Me durë me kumë. Qështë e disa vitam në kina. Kur të është drita nëllë, në mshetët. Kusht hin i pari në derë, veç ku të këtën që ashtë të sa videon e kena. Shumë është interesant, unë kërë së këmë di që mocat jenë që ashtë. Ku është më rëmë, pa të knaucën mocën. Kësë ke ti marrë dhe ke dy, se ke se knaucën më njënit tjetërë. Knaucën më njënit tjetërë. To zëti madhe, me nëzis pres më bo rari, kështu që e di që është edhe tezja, me shku me lujtë. Natën, gjithë shkoj, pik bona. Pik, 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 në përkret banesën në goj, me të tezja, ku që më tranu të ej, në përkret banesën në goj, ka të mshefët ajo, mshef une, mshef ajo, mshef une, mshef ajo, ku t'hypi net, skrap, qëllë e bune, Ilona, qëllë më bënë, po kom qef me lujtë me ta, dhe së më lenë rahat, ullëna, qëtë që kur t'lodhëna, ullëna, vëq ku t'asho që më vjenë, që kënoj më vjenë, tak, ma më shonë me dorë, qëtë ka më shonë, para më no, ti, edhe a disa keshë, gjyshe e me nuk i ka qef ka fështeqë. Asë që anin, asë matë nuk dojmë se kimet, gërditet pikime dhe shumë. Da shkurës jam unë e mbanes, edhe kurës është nana, gjyshja shkën me fletë e tezja. Matë sa qotë herë, ta bëdërë së flenë, ajo. Ta është gjyshja të fletë në salon, matë sa të cilë në përshpe, ajo bëllë me vezvese, gjyshja e me se i ka iri, i ka kësuj matë sa në pesë me në gjesë, ajo të kësën kështët. Bam, a jeti në gjumë asje nuk interesën, sa e do me lujtë. Ka kësuj gjyshë stane, qëtë që. Kështët. Bum! Tranu mama. Ke kitë mocë! Te zhe, me ka une me lëftë. Si denis me bërtita e ikë. Po që ajo përmi që pi gjumit, ajo të cenë në ftyrë, po po. A jeti në gjumë, asje nuk i intereson se qohët shumë heret për me flejtë. Te zhe, me kur pa të marrë fillim pa pik gjumit. Ku të qekë, që shtë te zhe. Të natën së më kalon mocë, a me flejtë. Flejtë pak. Ege bo, vështë që kanë këto të fortën, kër e shuaj një sen që të në qash. E, ku t'ja bën kështu, edhe ujin, nuk e... Ma, ma, më se gjuj, e i të kështu. Më se gjuj, ma! Ding! Shumë prate. A të po, dre që shpinoj? Shumë lujnë. Shumë interesant, nuk e pinoj, pa prej. Interesant lujnë. Po e prej i her. E prej ujin një kështu, e kështur, edhe shumë ka dojle pinoj. Kurse këm ditë, pushojnë pinoj, a petë rinë u që ashtu, a petë pinoj. Shumë më bashkë. Më si gjënatë, më rinë, më kapë. Që zvjena jo, mosa, zvjena kërë. Më rinë, më shumë, kom qëpë diqysh mi ushqimi. Na i sanë? I na i të gapë. Fjëllë të mësim të koma, më qysh ka i ka jepë me ungrë, si qeni jam. Edhe dhaja, bëqja, bëj, kësh, kësh, ma që? Shku ta shatuar, tik, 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 shka pi opi me ungrë, une. O, atë guj që qika, që qika që ka gujnë, që tja doj salomat e vugle, e opi, kështë. E që ka gujnë me therra, kur t'ma lepin gishtin në mknoa që kretë. Se ato stepin, rrët e pin maca. Se si janë, nështë që janë i po, a i të bënë qëllë. Po maca jo, kur t'ma lepin gishtin, e i më fëtyr me lepin. Kështë më lepin, po po se afer e kretë afer, shte? Unë e pa ta mësu macën me ushëm, me letë, kërë e bëjnë shakë, shik, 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 vish kur vike. Po dhe, edhe kja, e që të të mësu. Pësën, kapin sanë e shpejt. Ne, këna posë një mosë shumë të urtë. Ajo, kom për qifin tamë, se unë e tukë nga kur t'janë të levesë. Po, qani, po, në, po, po, qani... Qani tamë, qdo dit ja ku mësu ka një sanë. Qani mësanë më shumë. Qdo dit. Ka më dhe mosë mësanë shumë. Dora, më ka marrë ku pak. Nja 2-3 ditë se s'kuptaj ke abden, se edhe i vogël, edhe veterinari u pa që ditë. Që i din të në qatë osanë, se i vogël shumë, dhe kjo s'pë mu me kuptu që shpi i din krejt që të komanda, se shumë i vogël për mi marrë vesh, po krejt i pa të mësu se pitbull dhe shumë i menqëm. Dora më ka marrë ma shumë kohë, se se dike, shka e më ka du, edhe ollo, ollo, ollo për një ditë ja ku mësu, se veqja ollë shra vetë me dorë, tap, ollo, edhe i pa të mësu, shtrio, qëto, cëllo, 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 kështë të djaqitra. Se në ike erën, u cëllke, edhe u bëjke nervësë, nësja e pësha mle. Cëllo ja bësha, o, më këshurë sy mle, parë më këshë ama mua, pëndën. Po jo, maca, ollo e dënë edhe maca tezës që ata ollo, se ja këmë su tezja, po jo, kështë të jo, ajo veç, vetë, shka dënë. Vetë, shka kopë vetë, ajo. Shka dënë vetë, që ato pëthënë. Jo, macat janë të lasë drumë, kështë të vetë. Se me kopë i macën me... Kërë i këna mësu me bo play dead, me bo si i cofën, e din kështë të, edhe... Kërë e këna mësu, e bëshë ma din sit, lay down, se e këna mësu mull, atër me lay down mu shtri krejt, atër roll over, play dead. Edhe kërë i thojmë, i thosha, tash aj ullë të dirë atër, edhe tash e do të atë shumë, e nuk e të zetë e veni, i veni do të atë shumë këtë snack që ja kishë ndonë, të këta tijat, këta që i hanë,
edhe janite erën tash u dridhte edhe vetëm ulte pak gjyr po edhe ti qit, edhe u kthejt edhe herë jo i tha më ul krejt u kthejt pak edhe herë edhe prap jo i thash me nejt stop deri aty vetëm kur e tako bo herën e fundit tu dridh a kthy ka nejt një aty vetëm qyrte hapte edhe unë lash me qëllim gjatë për me e kuptu qyrte ulte, ulte, edhe e bote atyre, atyre kam nol muqu, e ko hongër, atyre sa nol, e ko harru, sa nol atyre t'i bërtit, se du të me hongër pra. Dridhen, as nuk fliqa mo edhe e bote, vetë mi adhon së nga e së nga. Ja bëj hugot, ashe din që du mi adhon e komand, ullet a e dorën. Po, edhe që një jem, edhe që një jem. Se din që ja bëj për dorën, kështu avon kështu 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 merë dorën, vi që ama ato. Po, qënë t'jam më mësoj ma shumë. E vi që interesant, si qele do lapi që i ka sneksat e vetë. Do lapi në një, nej, ku me ditë ka më konë, a i rizatot e kuma. Se din ku i ka sanët e vetë. Direkt vjen të rafti vetë që i kene rafti për sneks. Ose e merë babin, se babi ashtë ma kështë që jep, shkën të shtratin më nxes, për zotë se babi jep se i dhime dhe din kështë ka qek, i shkën të shtrati, e prej, kështë di me kajde me mu, edhe rrine ecë, të bënd dy hapa, qërë mra pa i të ardhë. E merë, rrinë t'ja bo kamve i shto, dhe i sa vjen të rafti vetë. Atër e prik rafti, kështë t'i lek hape rafti. E kjo, jo, kjo më thirë për ujë, sa në ujë nuk jalo në salan, jo, se jalo në salan se kur t'pen, ma bën vendin në vatë. Më nëshmi jam su edhe ata. E jalo, tash besoj që e kam su, jalo të banjo, e kam në plaka, edhe një peshker, abdin se ku t'pi, jam su gujën, me fshive. Me fshive. Tash e din që se ko atë, vjen në salan, ta bën kështë, shkon apet e banjë, une shkapet e një adon ujin, se edhen adon ujin, adon ujin, qënë dhejt e uja, të mja mush, ja mush i ujnë e ftof, se se përnë bëzot një akshtë, do të mja ndruja, loj, të ja mush i ujnë e ftof, e përsh, kluk, shtë, këtë. No, anë jam e patë mësu me pipi, pi kronit, se pike ujnë në nëse, u duke mi kap, të kroni me pi ujnë kjo bukurushe, se mësoj në anë jam e parë më, aj, u rret, së më shumë më një bajt, abden, s'mojmë mi ka pashtu që shë kapë shakur ku një vogën. Hej, nuk e pike ujnë pik saj, aty, ljëpke, pi asaj, para më no. Mi a qitë durët, aty, me pike ujnë pikronit bukuroshe, para më no. Po në në e jam saj qëto, se kapke, e shpërlojke, se gjithë e lojmë, do më thonë, kur ta bën urinën e kse, nuk e lojmë që ashtu gjithë e lojmë. Ta shpi asaj, pike edhe ujnë aty, ke bukuroshe, më mësu, e, a bësh du t'mi pi ujnë atë. E kështu e kem su për urinë për nevoja që i ka. Po, dhe për që ato akum që. Po, a. Po, se më të darë se këm pas. Angsh me buk t'i shka. Se përsham më matë, atë është ma ndryshë, atë qenë. Angsh me buk t'i shka atë në kesë, atë në që ishtë në senë edhe i mshilë kesë, në kështu atë në edhe Elenë, për mi tavolina, për mi kozhinë që me gjuë, atë njashtë. Edhe dalësha, në dhomë, u vënojsha pak tukë, kuru këthejsha, ajo,